Kolonës nuk po i shihet fundi, e mërgjimtareve duket se u ka humbur edhe durimi. Mbi 6 orë u dash të presin të shtunën për të dalin nga Kosova në temperatura mbi 30 gradë. Mërgjimtarët thonë se e gjithë kjo pëndodh për shkak që pala serbe ka lëshuar vetëm një shirit për kalimin e veturave. E ka nga ta që brenda veturave kishte njerëz të moshuar dhe të sëmur. Merdar jëm të prit momentalisht që gati 3 uur më thonë, jëm me nonën, e kam nonën 78 vjetë, është invalide, i ka letat e Republikës Kosovës, është me aftësi kumbizume, me krejt, me dokumenta, po prap se prap do më honë ka nalë këtu, nuk më mdojnë më të kalu, pse do shta më hi pa këllun, pa i prit renin. E këta dy të rinë nisën për në Itali, por pritje në Kolon po e kanë të vështirë. Qa kena me bërë? Njejt kena prit kur kena orë. Ato që për venë, shky, vërsh të na për ndodhë që shto, se zvesojnë në kufina tjerë që është ndodhë. Pse? Pse, ka kena orë në Kroaci, s'kena prit as 2 orë, kur erdhëm këtu para 2 jave, kena prit 7 orë, prej 7 mëngjesit dhe në 2 mazite. Derisa, këtyre fëmijeve nuk po bën për shtypje fare pritja, ata janë të mërzitur për faktin që po largohen nga vendlindja. A, mo, po më ne, babi, po kam qefë me, më posë qefë me ne, edhe ati priti në Kosovë, për kushime, se kam edhe diku 5 ditë të qefë. Jam kënoq, po e kum shiju shumë, a mo kum desht ma shumë me ne, jam mërzit shumë se diqysh ton kanë kojtë edhe s'kena qaj bojnë ata rrën këllun të prit. Numri mërgjimtarëve që përdorën pikën kufitare në Merdar ishte aq i madhë, sa që Kolona u krijua deri mbi 5 kilometra.